Rikthehemi sërish në studio, në pjesën e parë folëm për mbylljen e një librarie, mirë po tani në qofë se mund të fokusoj regjia, studio jonë është mbushur me libra, kjo do të thotë që rinia jonë fakt nuk ndalet, punon vazhdimisht, dhe një talent e re në shkrim, një artist e re, është Emina Islami, nga Tetova, e cila do vi tani, na shoqëroj dhe të zhvillojmë një bisedë shumë të këndshme. Përshëndetje Emina, mirë se vjen, falenderoj shumë për kohën, dhe faleminderit shumë për luleën në fakt, ta ka ardhur një trëndafil, mirë se vjen, na si jeta, faleminderit ju. Dhe ta zhvillojmë një bisedë të këndshme me ty. Përndryshe shumë e bukur lulja, faleminderit. Më thua si kalove rrugës? Mirë, kalu. Faleminderit shumë që pranove ftesën. Të vish në emision dhe të njoftojmë pak më tepër. Kemi këtu disa nga pikturat e tua dhe dy libra të cilat tashmë ti i ke botuar. Atëherë, mund të na bësh një prezantim të shkurtër kush është Emina që ta njohim gjithë ata të cilët po na ndjekin tani? Po, pra, tërë unë jam Emina Islami, vinë nga fshati Pallqisht, jam 16 vjeçare dhe mësoj në shkollën e mesme medicinale Nikola Shtej. Merrem me libra, me aktivitete rinore, si dhe me piktura. Shumë bukur. Po dua të ndalemi fillimisht tek shkrimi. Si ka nisur gjithçka? Si e ke zbuluar talentin tënd në shkrim? Që për vetëm një 16 vjeçare në fakt të botoi dy libra nuk është aq e thjeshtë. Prandaj unë shpreha interesimin që të kemi në studio sepse më duk një lajm shumë i bukur që në moshë kaq të re i aktivizuar dhe ke botuar dy libra. Nuk është gjë shumë e thjeshtë. Po atëherë mënyra se si e zbulova talentin ishte nuk është se ishte ndonjë shkaktar i veçantë që e kam zbuluar talentin, po pasi që vazhdimisht shkruaja dhe gjeja veten poezi, mund të them se jam e talentuar për të shkruajtur. Edhe aty e vërtetova atë pasi takova persona që janë, domethënë të klasifikuar për poezi dhe shifsha që i pëlqenin poezitë e mia dhe ashtu mendoj se më lindi vetbesimi dhe dëshira për të botuar libër. Bukur. Do ta nisim me librat. Kemi këtu libri me titull 15 dhe libri tjetër nga vargu në varg. Po. Kjo 15, ka të bëjë diçka, ka ndonjë lidhje me moshën tënde? Po, 15 ka lidhje kryesisht me moshën time. Okay. Pasi që, domethënë, poezitë kam shkruar prej shumë më vogël dhe në moshën 15 vjeçare i kam përmbledhur dhe kam arritur ëndrrën ta bëj realitet. Shumë bukur. Po 15 konkretisht çfarë përmbajtje ka? Me sa po shohun ka disa poezi, apo jo? Po, përmbajtja është ndryshme. Ka poezi kushtuar shkollës, familjes, kushtuar shoqërisë. Po domethënë nuk ka përmbajtje të veçantë. Një përmbajtje të caktuar, një tematikë të caktuar. Domethënë ka përmbajtje të ndryshme, po ku çdo kush mund ta gjej veten të ndonjëherë. E bukur. Okej, ndërkaq libri tjetër nga vargu në varg ka një tematikë të caktuar ose po ashtu ke menduar, ke eksploruar me veten? Kurse nga vargu në varg është një libër i cili titullin ja kam vënduar për arsye se çdo poezi lidhet me tjetrën, pra te para e fillon, te dyta e vazhdon, pra ngjarja lidhet me tjetrën, mirë po nuk zhvillohet një ngjarje, zhvillohen ngjarje të ndryshme. Bukur, interesant. Po dua të di cili nga këto dy libra ka pasur më tepër interesim nga njerëzit, cili është libri që ka pasur më tepër feedback pozitiv, sepse për një shkrimtar të ri besoj që është shumë me rëndësi që dikush ta marrë, ta lexojë dhe pastaj ta komentojë të jap themi një mendim. Ti cili mendon që është libri më i vlerësuar? Jan botuar temi në periudhën e njëjtë kohore ose ka jo, kanë ndallim një vit. Okej. Dhe sa për atë sa është cili është më i vlerësuar, mendoj se të dy e kam vlerësimin të barabart, mirë po i pari ndoshta pak më shumë se kam qenë më e re, edhe ka qenë një papritshmëri për të tjerët në një moshë aq të re të nxjerrë një libër. Prandaj mendoj se i pari pak më shumë ka qenë i vlerësuar. Bukur, po. Unë do të thoja që Emina është një multitalente, sepse përveç që shkruan në fakt, ka dhe disa piktura shumë të bukura, disa prej tyre i ka marrë me vete. Po. Kemi këtu stinën e dimrit që e ke punuar shumë më herët me thea. Po, këtë e kam punuar kur kam qenë 12 vjeç, kurse këto tani. Dhe mund të shifet edhe ai dallimi në moshë pra se si kam vizatuar atëherë, si kam pikturuar atëherë dhe si pikturoj tani. Po në fakt edhe atëherë nuk është se ke pikturuar, duket shumë bukur. Për mrekulli, po. Po, edhe shpresoj që do vazhdoj edhe me pikturim të merre, po shpresoj që ende më bukur se këto do i bëj të tjerë. Nuk dyshoj as pak. Cilat janë teknikat të cilat i ke përdorur? Ke ndonjë teknikë të cilën ti e pëlqen? Nuk është se kam teknikë të caktuar, më pëlqen e lirtje. Po nuk më pëlqen ajo puna se ja për shembull direkt vazhdoj të punoj me ngjyra, nuk bëj në fillim me laps siç bën shumica, unë drejt me ngjyra filloj se më vjen më mirë ashtu se kështu kur e bëj me laps, pastaj nëse dal pak nga vija ose diçka, mendoj se e kam prish. Prandaj më pëlqen më shumë drejt me ngjyrat filloj. Po, janë dy arte të ndryshme, arti të shkruarit dhe arti i pikturës. Më thuaj, cili është arti që ty të flet në zemër dhe që ndoshta ja përkushton themi atë shpirtin tënd të mbrendshëm? Po, poezia është mbretëreshë artit. Okej, bukur shumë. Po më thuaj, për botimin e tyre ke pasur ndonjë mbështetje sepse sigurisht për të botuar një libër duhet
pa tjetër të kesh një mbështetje. Ti ke pasur ndihmë ose të gjitha këto janë realizuar me vetë financim? Jo, këto janë realizuar nga shoqata Vepra, pra me mjetet e tyre unë i botova librat e mi. Dhe mendoj, ajo është e rëndësishme, mirë po më e rëndësishme është mbështetja morale, sepse pa mbështetje morale, kush e di sa të kesh mbështetje financiare, nuk mund ta botosh. Pajtohem. Gjithashtu, libri i tretë është në proces e sipër. Pa. Tuaj, tani si më e rritur pak, çfarë do dalloj nga dy librat e parë, nga 15 dhe nga Vargu në Varg? Çfarë të re do të sjellësh në librin tënd të tretë, të cilin pas se ta votosh do vish sërish në studio ta promovosh në pastaj? Patjetër. Po, dallimet janë të shumta. Për shembull, libri i tretë nuk është vetëm me poezi, është edhe me tregime. Përveç asaj ka diçka të veçantë, pasi që libri i tretë është shkruar, sa i përket pjesës së poezive, është shkruar për 24 orë. Do me thënë, është pak e çuditshme dhe e veçantë për mua. Si ka ndodhur për 24 orë të shkruash të gjitha poezit? Kisha një periudhë atë kohë, ku isha pak sa e mërzitur, pak sa e pa motivuar, dhe nxorra në Instagram atë që më propozoni një titull, unë do bëj poezi, edhe nga titujt e shumta që mi propozuan, unë të gjitha i bëra poezi për 24 orë, do me thënë. Wow, bile edhe rekord në fakt pas ka shruar kështu poezi. Edhe titulli është një titull pak më i veçantë, kryesisht kushtuar punës së 24 orësh që e kam bërë, edhe mbaj mend atë periudhë isha në praktik, edhe vazhdimisht mundohesha gjej kohë të shkruaj për 24 orë gjitha titujt që mi kishin propozuar. Edhe ishte diçka një sfidë e bukur, po vendosa ta sfidoj veten edhe pas që munde. Kurse tregimet shkruhen ko pas kohë, pra punoj çdo ditë nga pak, se nuk është aq edhe interesante për një kohë shumë të shkurt ta botosh më një, prandaj le t'i lëm kohë pak në vitin tjetër. Bukur. Edhe pse është gati. Përveç poezive, më tregove që libri i tretë do përmbajë edhe fotografi dhe thënie gjithashtu. Do të thotë do të ketë një laramani të materialeve që do përmbajë libri apo jo? Do të përmbaj domethënë fotografi dhe thënie, sa i përket punës së thënieve kam filluar të merrem kohë së fundit. I poston këto nëpër rrjetet sociale? I kam postuar në fillim faqet tënde ose jo? I kam postuar në fillim në Instagram, mirëpo pash që shumica e personave mendonin që i kam për vete. Okay. Domethënë bazoheshin te ajo se çfarë i ka ndodhur, çfarë ka. Bazoheshin okay. Te personale. Po, mirëpo autorët nuk shkruajnë për vete, këtë duhet ta kemi qartë. Autorët shkruajnë edhe për të tjerët, sepse mundohen që të tjerëve t'u përshtaten dhe të tjerët ta gjejnë veten. Jo, se në qofë se fillon të shkruar autobiografi, atër do më thënë do të tregosh se ke shkruar për vete. Edhe për apër... Në do të mund të shkruar shdo liber për po, vete. Po, normal, tema do ndryshoj pak. Po. Edhe pastaj, pasi që e pash se kisha ta qojmë kritika, edhe e hapa edhe një faqe dhe fillova të postoj aty, do më thënë nuk postoj më të Instagrami privat, postoj në të këfaqe. Po sa është e vizituar faqe, a merë komente të shtashta, cila është faqe, si mund t'i shojmë të një të tua, se unë personalisht një madruse, po, është melodia e qetësisë, mirë po ka shumë pak kohë që është hapur dhe nuk mund të them se është shumë e ndjekur, prandaj shpresoj më të tjerë do fillojnë ndjekët më shumë. Okej, si ishte edhe një herë? Melodia e qetësisë. Melodia e qetësisë, atë gjithë ju të cilët sion, jeni adhurues të thënieve të bukura, mund ta bëni follow këtë faqe dhe të ndiqni pse jo të shtojmë numrin e follow sa që edhe ti të kesh më tepër temi, të jesh më inkurajuar për të shkruar edhe më tepër. Një ndonjëse temi e mjekësisë, e cila ka pasion artin. Thuaj, ku e sheh veten e minja themi pas një periudhe 5 vjeçare? Pas studimeve, pas studimeve. Pak më tepër, po. Po, sa i përket... Eshe në art apo në mjekësi? Sepse janë dy dhe komplet të kundërta njëra me tjetërën. Janë të kundërta, mirë po, në njerë për shtaten. Është mirë tjesh edhe me artin edhe me mjekësin, është një lishmëri pak ma e veçante edhe ma specifike, mund të them. Jë ndoshta ma e ndjeshme në këtë aspekte? Po, po pas disa vite shkuesho vetën, sa i përket punës së artit, poezive, këtyre, nuk e kam ndërmend asnjëherë të ndalem, këtë do e mbaj dhe më thënë si hobi, mirë po sa i përket mjekësis, pasi që në shkollë të mesme jam në mjekësi, nuk do të thotë se do, nuk e premtoj që do vazhdoj me mjekësi, edhe pse e dua shumë, mirë po është diçka shumë e rëndë dhe mendoj se është një përgjegjësi shumë e madhe për të qenë mjeke, po në qëfë se vazhdoj mjekësi, atër do vazhdoj mjekësi përgjithshëm ose stomatologe, po në qëfë se jo me mjekësi, atër do shofim qarë do nga sjellë koha, se gjdo ti ndryshojnë dëshirat, mendimet. Sigurisht, edhe me moshën që thashtu ndryshojnë preferencat, po. Mënyra se si e shë jetën, dhe mënyra se në qëfar do përcaktohesh dhe do vendosesh. Po. Ne kemi arritur gati në fond, dhe ishte shumë kënaqësi që patëm rastin të të njohim, mirë po duat ta përmbyll me një poezim. Thuaj cila është ajo poezia jute e preferuar, edhe pse për një themi për një shkrimtar, të thuash që të dallosh punën e tij, besoj është pak e vështirë, po
zgjedhe një nga poezi, do të shoqëroj Joni me kitarë dhe ne në fakt do ta përmbyllim sot jo me këngë, por me poezi me qenë se sot ishte dita e librit dhe ne dua ta përmbyllim në këtë mënyrë. Po, atëherë si thatë edhe ju se nuk mund ta zgjidh më të preferuarën, të gjitha janë njëjtë për mua. Okay. Mirë, po do të zgjidh një poezi për të cilën më pas do flas se për çfarë kam shkruar, pra mundem edhe të jap një mesazh për të ri. Okej, okay, shumë bukur. Urdhëro. Për ty. Po mbaj në dorë këtë laps, me të cilin thur dashuri, thur ndjenjat e mia për ty. Çdo varkë, çdo poezi që u shkrua për ty, i dha paqe e lumturi, kësaj të ashtu quajtur e dashuri. Për ty që botës i dhe bukuri, për ty që piklimin e shëndrove në lumturi, për ty që urejtjen e bërë e dashuri, për ty që më falë paqe e harmoni. Për ty thur vargje pa fundë, vargje të bukura dhe të ralla, ty të gjej në poezi dhe çdo kund ku ka fantazie për ralla. Për mua je imaginat, imaginat e posa krijuar, për mua je diçka që se kam fat për ta përjetuar. E unë përsëri vazhdoj të shkruaj, shkruaj vargje për ty, por të lutem, më lër pak edhe të vuaj, sepse ti nuk je realitet, po vetëm një fantazi. Wow, e bukur. Po më thuaj për çfarë flet kjo poezi, besoj është më e thellë se kaq, ë? Pra, në pikpamje të para normalisht shprehet një dashuri e zjartë, edhe kryesisht poezia është kushtuar librit tim. Për arsye se jo çdo herë gjërat kanë shkuar mbar, edhe un kam pasur zbatica dhe baticat e mia. Edhe gjatë kësaj periudhe kam qenë shumë e dëshpëruar dhe më kanë humbur shpresat për këtë libër. Domethënë kam pasur edhe un ato problemet e mia, edhe prandaj në fund them të lutem më lër pak edhe të vuaj sepse ti nuk je realitet dhe vetëm një fantazi, pasi që atë periudhë veç më u krijua në mua se libri do jetë do ngelet vetëm një fantazi apo një ëndër e paplotësuar. Mirë, po ja që u plotësua dhe jam shumë e lumtur. Dhe u plotësua në pak dy libra, po vjen edhe i tretë është rrugës. Po. Prandaj dua të them se nuk duhet asnjëherë të dorëzohemi, sado që të ketë pengesa gjatë rrugtimit, është normale të ketë. Edhe kjo mendoj se kryesisht më përket mua sepse unë nuk u dorëzova dhe ja që dhe ja dole në fakt. Dhe unë tani, pas kësaj poezie ka është bukur, vërtet jam kuriozët që të di se qëfar të vinë në librin e tretë, shpresoj me njerë pasi ta botosh të libër, të kemi sërish, sepse vërtet je një vajzë shumë e bukur dhe shumë e zhuar, dhe jam shumë e lumtur që sot pata rastin të të njohë, shpresoj të takojemi shumë shpejt. Faleminderit shumë që ishe sot pjesë e emisionit Pastel. Faleminderit. Atër miqtë të dashur, e di që kam kaluar kohën televizive, e di që ma ka bërë shumë shpesh me di e regjia, ju falenderoj shumë për vëmendjen tuaj, falenderoj Brindin Mango, si gjithmonë, për veshjet e mia, ndërka që ju përshëndes dhe paqen një mbrëmje të bukur, dhe vazhdoni të dhuroni sa më shumë dashuri për njerëzit të cilët ju rrethojnë. Mirë mbeqi, qao!